Nuk e di si e shikon një lëvizje të tillë. Ishte e detyruar Serbia në të pikë të ndërmerrte një hap të tillë, është kjo një fitore e Kosovës? Jo, nuk kemi bërë as me fitore as me detyrim. Kemi të bëjmë me zbatim të marrëveshje, pra në mars të këtij viti patëm një marrëveshje të mirëkuptimit dhe bashkëpunimit midis Kosovës dhe Serbisë me 11 pika. Po kujtoj se ka shumë marrëveshje të cilat janë në pendinga. Një nga ato 11 pika ishte edhe njëja e këtyre targave, pra Serbia do të njëftë targat e Kosovës. Nuk është të thënë, pra Serbia nuk e ka implementuar pikat e tjera. Por duke qënë se tashti Vučić që pëndodhe në i pozit keqe politike, atëre ka zgjedhur të implementoj atë që e cënon më spakti atë dhe Serbin. Pra vetëm targat. Po ka një gjë që duhet qartësuar, të njohësh targat e një shteti edhe të mos a njohësh atë, sigur ka një nonsens në të pikë. Shko, nuk e di se si funksionon kjo në aspektin e targave, por nuk besoj që ka nonsens për arsye se targat e Kosovës duhet kemi një parasysh që Kosova në bazë të rezolutës 244 vazhdon të jetë pjesë e Jugosllavisë. Prandaj nuk ka në këtë aspekt Serbia nuk ka ndonjë problem për të njohur ato targa, thjesht ka qenë kapriço e saj. Pra nuk është problem diplomatik ose problem në atë pse nuk e një, nuk do thotë që ta njohë Kosovës duke lejuar targat. Qartë. Sepse në bazë të rezolutës 244 është pjesë e Jugosllavisë. Pra në letra Kosova vazhdon të jetë pjesë e Jugosllavisë. Pavarësisht se kemi shpallur pavarësi dhe kemi bërë gjithçka tjetër. Pra për Kosovën nuk do të jetë një argument i shtuar në procesin e dialogut? Jo, nuk është argument i shtuar në procesin e dialogut, për arsye se të gjitha targat, të gjitha të tjera kanë qenë pjesë e marrëveshjeve me fusnot ndikur. Kështu që nuk do të thotë ajo që patjetër njeh shtetin ose nuk e njeh shtetin. Prandaj nuk ka problem. Ne them, ka zgjedhur pikën më të dobët të asaj marrëveshje që ka bërë për të lejuar, e cila nuk e cënon vetë Serbin. Nuk e cënon Vučićin. Karshi opozitës vet. Sepse neve pavarësisht se si për shumë, aktualisht me opozitën e tij ai ka probleme të mëdha, pasi është kjo opozit që sot po kërkon të rrëzojë Vučićin, e cila kur u arrit kjo marrëveshje në mars të këtij viti e ka kundërshtuar. E ka kundërshtuar dhe akuzon dhe Vučićin që po e shet Kosovën dhe po e njeh si shtet. Po meqense e that këtë, shikon qëndrime të ndryshme midis Vučić edhe opozitës atje? Për te pretendimeve për parregullsinë zgjedhje. Jo, jo, ato kanë fjalën kundrejt Kosovës dhe procesit. Kundrejt Kosovës dhe procesit. Ka qëndrime të ndryshme. Pra, qëndrime deklarative të ndryshme, po edhe qëndrime fizike. Në dobit të Kosovës? Në dëm të Kosovës. Përse kjo opozita që është ashtë është e gjitha kundër Kosovës. Pra, në rase kjo opozit do të vinte sot në pushtet në Serbi, me gjitha vërë, atëre gjithë kjo proces që kemi bërë deri tashi, gjithë tot disedime që janë bërë, do t'i dhe i poshtë dhe duhet fillojnë nga e para që të bindim këta zotërit, pra duhet Evropa të fillojnë nga e para të bindi këta që do vinë, opozitën e tanishme, që duhet biseduar me Kosovën, pra duhet fillojmë sërish këto bisedimet nga e para. Pra hymë në një qertur vicios që është i pafundshëm. Kurse Vučići, pavarësisht ka pranuar to, pa ka bërë disa marrëveshje me Kosovën, gjatë gjitha që nga kohë që ka qenë kryeministër, deri tash që është president, pra ky është personi i cili ka nënshkruar marrëveshjet kryesore me Kosovën. Si me qeverinë që ishte më parë. Nëse do të ndryshojmë se logjike, Vučić nuk ka pse i druhet presionit ndërkombëtarëve, sepse ata e duan ende që të jetë. Shikoj, ne i konceptojmë ndërkombëtarët sikur janë unik në këtë tyrë. Po duhet kemi parasysh që edhe opozita serbe ka lidhjet e saj te ndërkombëtarët me të cilat kërkon të vinë në pushtet. Mirë, nëse do të referohemi qendrimit të tyre për parregullsinë zgjedhje, ajo po normalisht për neve është më interesant dhe më mirë të vazhdoj të Rivučići i cili mund të implementoj këto marrëveshje. Pra siç ka nisur me këtë pikë të kësaj, mund të implementoj edhe pikat e tjera. Gradualisht të implementohen. Në rast se ky ikën për këtë moment. Pra jo se Vučići është burri i mirë, se Vučići është një kriminal lufte. Sepse ka qenë ministër i propagandës në kohën e luftës. Ishte ky që thoshte që për çdo serb të vrarë do të vrasim 100 shqiptarë.